gjithçka është thuajse gati. RTS 24 do ketë tashmë ambiente të reja për të marrë pamjen e një televizioni më vete, brenda rrjetit të transmetuesit publik në Shqipëri. Studio e re është konceptuar me standardet më moderne nga mjeshtrat e rajt, të cilët erdhën për të dhënë dorën e fundit në këtë projekt të ri. Tutti gli studi News 24 sono... Studiot informative janë shumë delikate dhe të rëndësishme. Studio e re është konceptuar për shumë funksione, për të mbajtur disa të ftuar me një ndriçim funksional dhe të përshtatshëm për çdo situatë apo ngjarje. Con tante finestre verso il mondo. Është një studio interaktive me një teknologji të avancuar. LED wall-ët dhe grafikët e afishuar do të japin një tjetër gjendje ngjarjeve për të përcuar te publiku të gjitha emocionet. Ndriçimi, teknologjia, ngjyrat që janë instaluar në studio do japin kanalit informativ të RTS-s një pamje madhështore me një staf të dedikuar për të përcuar te publiku të vërtetën. Nëse do më kishin thënë më përpara e pash në letër e gjitha, prapse prap kisha një lloj skepticizmi se do të arrinim deri këtu. Këtu ku jemi tashi në këtë moment mund të them që nuk kam më kthim pas dhe është një mjedis që vërtet do t'u jap kënaqësi, do t'u jap mbështetje, po do të jetë një mbështetje edhe për gazetarët, edhe për teknikët, edhe për regjisorët, sepse do të kenë mundësi të punojnë dhe të tregojnë se çfarë janë në gjendje të bëjnë. RTS 24 do jetë lokomotiva që do tërheqë të gjithë rrjetin radio-televiziv të transmetuesit publik në Shqipëri, për t'i shërbyer publikut me panshmëri për gjithçka ndodh në Shqipëri, rajon e gjetë.